Ngjarje rënd bie nga kati 6, humb jetën gruaja, policia zbardh detajet. Një grua moshuar ka humbur jetën në Gramsh këtë të mërkurë, sipas policisë ajo ka rënë nga kati 6 i pallatit ku banonte. Rreth orës 11:45 në lagjen sporti dyshohet se ka rënë aksidentalisht nga kati 6 i pallatit ku banonte shtetasja, ai 68 vjeç, e cila ka ndruar jetë në spital, njofton policia. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, shkruajnë të njëjtat burime.